Superburger kadar diyor. Programit bankës botërore për konektivitetin, po me funksion turizmi, dhe ashtu si shikohet, praktikisht kjo është kryer në një rrugë turistike me gjithë elementet e saj, urban, trotuarët, pistë biçikletash, ndriçim, bashkë me dhëmet e gëzimeve dhe dy gëzimet që çojnë deri në zgjidhjes ligjore. Është 35 km rrugë, e cila kryetari po thoshte, ne jemi duke drejtuar bashkë me Fondin Amerikan të Zhvillimit. Ata po planifikojnë ndërhyrje në fshatin e Tushemisit, ndërhyrje në zonën e Tushemisit, për të parë mundësinë e një bypassi në mënyrë që kjo rrugë të vazhdojë të lidhet në pjesën tjetër me doganën, në mënyrë që gjithë pjesa e rrjetit ligjore të kthehet në pedonale dhe në funksion të turizmit dhe jo të ndërtitet për trafikut. Pra, rruga i hap perspektivën projektit që përfshin Drilonin dhe Tushemisin. Projekti është në fazën finale, në fakt është fantastik. Elemente të jashtëzakonshme brenda, por mbi gjitha bën të mundur që tashmë ne të ndërhyjmë edhe tek Lungo Lago. Shpesh shikuar dhe një korsi do themi provizore biçikletash, për shkak se trafiku i biçikletave dhe këmbësorët do të frekuentojnë vijën liçenore. Projekti ka pasur të gjithë komponentët, si shikoj deri tek pjesa e modulimit urban dhe ushqimit mureve, gjithë mure kanë bërë nga projekti dhe një të gjithë dhe një ishti i trotuari këtu pas të mbetur e koma në një shkonsimi aty dhe duhet të ndudur edhe kjo papirë të shkonsimi të po pra e pash e pash, po 100 metra fundit për momentin mirë kanë funksionuar për më të marë në krysh, për të ashtë i duhet ndudur. Është shumë bukur gjithë çka edhe. Po kjo ishte një plerovime e jashtëzakonshme, ishte një turp i madh. Dashti e ka marrë komplet ajër, ha Niko? Shumë. Është punuar me shumë cilësi. Është rrugë shumë cilësore dhe shumë funksionale. E ka ndryshuar komplet. Është fantastike. Do më gjinjo. Arritëm ta bëjmë për 7 muaj. Në kohë prisnim vite që djenim gjuhën me bashkimin evropian, në ato të lodhurve më parshëm, edhe tashmë që i keni të dyja, projektet hecin shumë shpejt. Dhe kush perspektiv ka hapur për... është... E fol me Nikon i qinerë, do më ishte... Ishte fatkeqësi e madhe, që si të ngeli i përvedesi si zonë luftet ftohtë, deri në Librazhët, kemi bërë gjithë ato investime, transformime, pastaj Korçë dihet sa shumë për bërë këtu, vetëm sigur kalonim në një zonë të luftës sot për shkak të pushtetit vendor që ishte komplet i pa angazhuar në bashkëpunim, po themi se s'po duhet të them. Jam qetësuar dhe pogradecarë tashmë se që bërë gjelos për Korçën, tani që po shohim se që ndodh në Pogradec, Korça dhe Pogradeci nuk i presin rrugën njëra tjetrës, janë dy zona që janë shumë komplementare njëra tjetrës. Dhe ka filluar të funksionoj. Në të cënë një atjetër me një më shtrejtë. Perspektiva është fantastike. Edhe se po morë nga goja, ti do rrëshme shumë, në mësu të orë, dhjetë po. Në mafën. A, po në bimë nuk kanë si kjo, dhe në ti e më gjejme në mafën e që dhe ka, po me sa vite tjetuar, me intensitet janë para ju shumë, po jo, ajo që dhe që të toshë është kjo që intensiteti i madhi kërkesës për Korçën ka bërë që në Korçë kemi një rritje vazhdushme në nëmi shtretëve, po që nuk a i ndot akoma të baloi gjithë kërkesën. Dhe prej kohësh ka filluar tendenca për ta kërkuar në Pogradec se këtu është atë pjesën plotësuese. Mirë po tani me ndryshimet dhe me integrimin e Pogradecit në këtë pol, e para do rritet dëmën shtreve në Pogradec pa diskutim si në Korçë dhe do ketë shumë më tepër kapacitet edhe Pogradecit për
përballuar kërkesën dhe e dyta do bëhet ajo që tani do jetë e harmonizuar sepse shumë kush që niset për Korçë do përfshihet për Gradecin në ato destinacion edhe shumë kush që vjen për Gradec do përfshihet Korçën dhe kjo do bëj që të harmonizohet komplet gjithë tipol me qena liqeni dhe i lartë atje në ato zonat e Roskopojës e të dardës. Sot imi në mund gati të barabartë me shtetë, 3.000 në kohës gati 3.000, 2.000 në kohës 2.000 në sekshën. Qëllimi është të zgjatim ditët e turistëve në rajon, edhe kohës në përgatetin, si që thamë, duke rritur, ne jemi ende lartë numrit për cilën ka kërkesë turizëm. Në më thënë, nuk e plotësojmë dot, në pikën e sezonit, që përshkak të festave, që përshkak të sezonit të Pogradecit, ne këtu kemi më pak shtretërës dhe sa kërkesa. Kjo ndodhë në Korçë, kjo ndodhë Pogradec. Kjo ishë perspektiva për biznesin e turizmit për investuar në këtë fushë është shumë e madhe. Një ndajmë të mëmë në Korçën, kemi një historit përbashkët gërdi me Korçën, po rruga e vjetër e tregtarit që ka kaluar nga Greqia në Darë dhe Voskopoj, për shkak se u bë nga një rruga ka kanë marrë një zhvillim kaq të madh, ajo vazhdon në dy fshatra tanë, në tre fshatra, tre zona tona, në Niç, Leng edhe Bishnic, nëse ne do arrim ato që unë kam kërkuar për shumë vitesh, të bëjmë një rrugë këtyre zonave që lidhin me rrugën e Luksit, do bëhet një zhvillim i paparë edhe në këtë zonë. Me ndërhyrjen këtu poshtë, ne faktikisht e kompletojmë Pogradecin në rifamja e të temi gjithë skeletit dhe pastaj do shkojmë lartë, nuk diskutohet.